Ka shkuar në tre numëri viktimave nga aksidenti ndodhur të martën në rreth orës 22.30 në dalje të qytetit të Kavajës. Pas Gentian Belbës, 23 vjeq, dhe lumëturia Demrozi, 26 vjeq, kanë ndëruar jet edhe i riu 23 vjeqar, Vilson Cara, i cili sot do të duhej të feston të ditlindjen, por që fatkeqësisht ka gjetur vdekjen. Si pas policis, drejtuesi i mjetit tip Benz me targa AA-615VO për të shmangur disa këmbësor që tentonin të kalonin nga njëri kraj rrugës në kraun tjetër, ka humbur kontrolin bë mjetë edhe si pasoj e lagështis, mjetish përplasur me tabelën e një karburanti, qka ka siel vdekjen e ti, si dhe të dy personave të tjerë. Ndërko që vajza e viktimës lumë të rje dhe me inicialet gjëtë dë 21 vjeqe, ndodhët në spitali ashtë rezikut për jetën. Mbrën policia së qaroj se drejtu e si mjetit, Vilson Cara, 24 vjeq, ishte në spital, por duket se nuk ja ka dal dot. Makina që ka shkaktuar aksidentin të i bënds me të cilën udhëtonin të tre të rinjt, ishte marrë me qëra. Mjeti ka dal nga rruga, ku ka përplasur fillimisht gruan dhe vajzën e saj, dhe më pas për të evituar aksidentin, ka devijuar dhe është përplasur me një reklam të një karburanti.